Europian. E bëri në mënyrë deklarative, në mënyrë të paturp mbrëm, në dark, pas daljes nga parlamenti, dhe sot nuk besoj se ka shqiptar, analist, gazetar, apo media, që mund ta marrë në mbrojtje njëri të tillë të papërgjeshëm, duke folur në mënyrë të papërgjeshme, si kur kishte mbështetjen dhe që bërë me negociata, duke konfirmuar se Komisioni Reformës Zgjedhore ka filluar punën, e firmosur kysh në dhjetor. Po, në fakt, për ju, ka nisur puna për Komisionin Reformës Zgjedhore, duke qenë se kemi një shkresë nga bashkëkryetarët. Po, pikërisht, është një shkresë që nuk quhet nga bashkëkryetarët. Alibeaj nuk është bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore, absolutisht jo. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike... Atëherë, si mund të drejtohet OSBE-s? Ata mund të drejtohet OSBE-s, kushdo mund të drejtohet OSBE-s, po sa po e merë OSBE-ja parasysh një kërkesë të tillë. Se duket e ka marr, ka takuar Alibeajin, gjithashtu edhe Gjiknurin. Ose Beja pranon këdo që bën kërkesë, do të ketë një takim edhe me një grup të grupi parlamentar të Partisë Demokratike, jo me 2 përfaqësues, por me 6-7 përfaqësues. Do takohet me grupin e rithemelimit të OSBE-s, të Partisë Demokratike, jo të rithemelimit, të Partisë Demokratike, do të jetë kryetari i grupit parlamentar zoti Gazbardhi, në kryetari i Partisë Demokratike Erd Bylybashi, do të jenë edhe deputet të tjerë. Është konfirmuar ky takim? Edhe do të mbahet patjetër, patjetër, patjetër edhe deputet të tjerë të Partisë Demokratike dhe të opozitës në tërësi, siç është zoti Mediu, zoti Shehi dhe deputet të tjerë të Partisë Demokratike, ku do të marrin takim me përfaqësuesit e OSBE-s. Absolutisht, dhe Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, përgënjeshtruan sot, zyrtarisht, dhe këtë nuk mund ta mohoj askush, që absolutisht nuk kanë dhënë një mbështetje tek Lulëzim Basha dhe tek... Nuk jemi ndërmjetës. Nuk jemi ndërmjetës. Po pikrish pra, se a i tha që me mbështetje në ndërkomtarve, Bashkimit Europian, Bretërisë Bashkuar dhe kemi arritur të bindim palën tjetër. Kemi arritur të bindim palën tjetër majoransin. Kjo ishte arsyeja, pse i shtyu që të sjarën pozitat e tyre. Në fakt është përgjeshtruar një gjë e tillë, nuk kanë qenë një ndërmjetësi të tillë, pra kjo është një flirtim. Ajo që qëndron është letra e dërguar OSBE-s nga 2 bashkëkryetarët, me sa duket sinjalet e para për bashkëpunim janë konkrete apo jo? Po konkrete tani... nuk janë, për arsye se është një mashtrim, nuk janë bashkëkryetar dhe nuk e kanë pasur këtë. Kjo është një flirtim, po, jam dakord, që janë plotësisht dakord të dy. Jam plotësisht dakord. Damian Gjiknurin, të lutem, jam plotësisht dakord që ka një bashkëpunim të mirëfillt midis Ramës dhe Bashës.